1970 nxënës të ndarë në 36 qendra kanë marrë pjesë të martë në një provim të zhvilluar për klasat e 5-a në të gjitha shkollat e Dar Shkodër. Një gjë e tillë bëhet të ditur nga specialistja pranë këtij institucioni, Elira Smakaj, e cila shton se testi është zhvilluar në gjuhën shqipe, matematik dhe detyri natyre, ndërkohë që vlerësimi është me 50 pikë. Kanë marrë pjesë rreth 1970 nxënës, të cilët janë sistemuar në 36 qendra. Provimi ka ecur mjaft mirë, konform rregullave. Nxënësit janë më mirë, nuk ka qenë testim shumë i vështirë, ishte rreth në nivel mesatar. Testi përmbante pyetje nga gjuha shqipe, nga matematika dhe nga ditoria. Ka zgjatë rreth 1 orë gjys, vlerësohet 50 pikë, të cilat konvertohen në notë. Nxënësit janë vlerësuar për gjithë njohuritë e marrë në 5 klasat e arsimit fillor. Tashmë ato do të kalojnë në nivel tjetër arsimimi, që është arsimi mesëm i ulët. Dhe ky përfundon me një cikël provimesh në fund klasës 9. Smakaj bën me dije se ky testim nuk do të jetë penalizues për nxënësit, por për të provuar njohuritë e tyre në këto lëndë.